Ndafsh gjipan si het pritore, me zdojnë me ntregu, sepse zemra peshta shqu. Shmin jam kam u liz, kjava shumë o t'u qëndiz, se që gjithë të zizën anë në këtë djelë. Kene dhe një historik jetës time në hyrës. Pa, hëmë dhe një altas? Po, është të një një altas? Që ishte fatë? Sot është e bërë në laborator, po gjithë më hatë e më rafu, si mund të bëjt diçka unë të me kujtu këte? Si të bëjt, që pëse sa herë hyshe këtu, më kujtoshin këta. Që e ka një tutu, gjithmonë, por s'kisha mundësi me e ba, përësye sepse dhe pa me e jashtë nuk ishte mirë, të që i kam vesh me atë e drasën, së e djetë e ka dhe pa me mduve se e përbaqët e majrat e që.